Policia e Lezhës ka vënë për hangar Peri Noizi dhe DJ Krax, pasi ishin shpallur në kërkim nga policia e Kosovës, si të dyshuar se kanë dhunuar brutalisht Muhamet Isenin, i njohur në TikTok si Medi, si dhe një familjar të tij, Batjar Bajraktarin. Në TV ka siguruar edhe pamjet e sherrit në klubin e natës në Pej. Si shihet në pamje, një grup për disa personash dhunojnë Medin dhe të afërmin e tij. Dy të plagosur të dhunuar u dërguan në spital për mjekime të mëtejshme. Sherri dyshohet se ka nisur pas videove me ofendime në rrjetin social TikTok të Medit ndaj reperit Noizi. Rigel Srajku është arrestuar në Shëngjin, i njohur ndryshe me emrin artistik Noizi. Këngëtari është vënë në pranga bashkë me DJ-n e tij, teksa po performon në një klub të Shëngjinit. Uniformat blu kanë zbatuar urdhër arresti në Kosovës duke ndalur këngëtarin për t'ia dorëzuar organeve ligj zbatuese kosovare. Noizi akuzohet dhe dyshohet se ka qenë pjesëmarrës në dhunën e ushtruar ndaj një TikTokeri në Kosovë në qytetin e Pejës. Organi i akuzës dyshon se këngëtari ka ushtruar dhunë duke dëmtuar keq fizikisht personin e fjalë. Edhe pse për të ishte shpallur urdhër arresti, policia e Kosovës dhe ajo e Shqipërisë kanë bërë të mundur ndalimin e tij dy ditë më vonë. Megjithatë, në rrjetet sociale këngëtari tregonte për koncertin e radhës, vetëm sonte është bërë i mundur arrestimi i tij. Tashmë pritet të shihet se çdo të vendos gjykata e Kosovës me prokurorin që ka ngritur akuzën zyrtare Lendimi Rëndi personit.